Nuk e vadite 2 herë në ditë, atëherë thahet lulja edhe i bien petalet. 2 herë në ditë? Po. Unë së dhja, unë e kam ujtur vetëm 1 herë. Si i bëhet tani? Unë kam dhe lule tjetër si ajo, edhe ujis 2 herë në ditë edhe ajo rritet, bet akoma e më e madhe. Ja, kjo është Ermela që më mëson mua si të ujis lulet. Të bëri Ermela, ditën e parë që erdha unë këtu, më dha një vazo të bukur edhe unë e kam në shtëpi tani. Tani dhe unë Ermelës, po s'na mori kjo era e madhe. Ermela, mund nga bjeri në një gjë në kokë ndërkohë që frynë kjo era? Po. Mundem, jo? Po mundet. Po. Vetëm po ishëm në një stre. Në stre. E po unë si ki do të, edhe pse ka erë të madhe dhe frikë mos ta bje ndonjë gjë në kokë, pa treguar që kjo është, kush është kjo Ernela? Zonja Çure. Qa ka qenë Zonja Çure me zemër? Zonja Çure ka qenë kryetarja e fshatit. Po që ke të drejti, ashtu thëmë dhe unë. Zonja Çure ka qenë kryetarja e fshatit. Tani fshati ka ca zonja të tjera kryetare. Nuk ka Zonja Çure me cilën mburen. Ka ca zonja që bëjnë djath, si Arlinda. Ka ca zonja që bëjnë domate, si Hortenza. Dhe ka ca zonja si Mami Ot, që ka emrin Mami Ela, e cila na ushqen me djath dhe me domate. Dhe unë kur vi këtu, do ja tregoj një qik ne ku ham ne të dyja, kur vi unë këtu, hajde një qik, ku vemi ham ne të dyja. Djath dhe domate. Qa në këtu më Ermela? Ato janë pata. Ikë. Patat dhe bibat e patave. Ja këtu. Këtu ham djathë dhe domate dhe petolla që na i bën Mami Ela. Dhe kush e sjell këtu ke tavolina? Unë dhe mami. Ermela. Kjo është kënaqësia e repeve të Izvorit. Që sot kanë erë të madhe dhe po na marrin me vete. Po zakonisht nuk ka erë, ka vetëm Ceserima Zojq. Ermela, pse ka kaq shumë Ceserima Zojq këtu? Ka sepse këta janë repe dhe repet dhe Zoti ju ka vënë zogjve që të rinë në repe, që të bëjnë folet e tyre. Po gocave, ku i ka thënë Zoti të rinë? Në për qytete dhe fshate. Gocave dhe zonjave të tragjasit që doja t'rregoj sot, të shqiptarë të mrekullueshëm, sepse të mrekullueshëm janë ata njerëz që e bëjnë këtë tokë të këndoj, siç këndojnë në repet e Izvorit. Ja, kjo domatja më solli këtu. Më solli deri në Tragjas tek Sera Kalema Gaquën, sepse kështu quhej stërgjyshi i cili
prodhonte dikur në tokat e tij domate e gjithë çfarë. Dhe vjen stërnipi dhe e kthen në një serë të madhe, edhe kush e di ç'do bëj tjetër, sepse një njeri që di të prodhoj një domate, e cila nuk është thjesht e bukur, por ka këtë aromë që të vjen e të shpon nga Trajgjasja deri në Vlorë dhe më sill mua këtu të regjistroj, nuk ka se si të mos prodhoj. Kjo është toka shqiptare, ky është dielli shqiptar, kjo është aroma e jodit shqiptar. Këtë bëjnë ato, prodhojnë fruta si këto. Kështu e gjeta, nga aroma i domate, sepse në ndiq domatën e thonë, gjeta Herbertin në Trajgjas. Edhe më thanë që fermë si kjo nuk ka, e cila nuk furnizon vetëm Vlorën, vetëm Trajgjasin, Orikumin, Dukatin, me domatat që mezi po presin të pushusit në verë, por ka shkuar deri në Rusi dhe Holland. Por unë tash nuk do doja të flisja me Herbertin, doja të flisja me zonjën e tij, sepse unë jam këtu për zonjat e Trajgjasit. Me Herbertin, patjetër, nuk ka si problem, dhe më prezantoj me zonjën e tij, e cila ka dhe një bebush të vogël, që do vi së shpejti. Shumë kënaqësi që takova mes domateve, intervistë kjo nuk kam bërë ndonjëherë. Kënaqësi edhe për ne, mirë se erdhët, na bëhet shumë qefi që keni dëgjuar për prodhimet tona dhe që morët rrugën e erdhët deri këtu. Me shumë kënaqësi, unë do vi gjithmonë, ku Të s'ka si domatet tuaja. Po mirë, ti je zonjë Trajgjasi? Je zonjë Trajgjasi, po jo vajzë Trajgjasi. Po, jam zonjë Trajgjasi, por jo vajzë Trajgjasi. Megjithatë, kjo ndonjë këtu në Trajgjas, po më pëlqen shumë. Më trego pak për shkolla në Tiranë, përse? Po, unë jam me një profili krejt tjetër, sepse kam studiuar në Universitetin e Shkencave Mjekësore Teknike. Jam teknike lartë laboratori, në fakt. Por nuk është se nuk ka lidhje me prodhimet bujqësore, pasi biologjia dhe kimia që kam studiuar na hyn në punë tani në biznesin ton. Dhe duke qenë që bashkëshorti kishte prona të trashëguara nga familja e tij, tham se mos të vëmë në punë, të bëjmë diçka. Shkolla në Tiranë, jetove në Tiranë, si le të gjitha pastaj dhe erdhe në këto sera në Trajgjas. Unë me Herbertin jam njohur në Vlorë, kështu që ne Vlora, jemi të dy nga Vlora dhe nuk është se e kishim kaq të vështirë të ktheheshim përsëri nga Tirana në Vlorë. Madje me këtë iniciativë që kemi marrë, na pëlqen shumë tani të... Tani sikni më? Tani nuk ikim më, na pëlqen më shumë. Vajza, sepse ke edhe një vajzë tjetër. Goca po, Goca më ndihmon mami, fal Zotit kemi gjyshrit afër, sepse është akoma e vogël, megjithatë... Urit mes domateve, nuk i shkon e marrim edhe këtu, ajo vjen, i vjeli këput me dorën e saj. Kë furnizoni, sepse kjo më hapiti. Unë mendova se ju vetëm në Vlorë shkonit. Jo, domatja ka marrë një famë më të madhe se sa thjesht në Vlorë, sepse ne eksportojmë edhe jashtë. Ka shkuar në shumë shtete të tjera, si në Bullgari, në Greqi, në Rusi, në Holland. Dhe dikush është e bukur tani në kohën e pandemisë, domatja shkon, po jo do të çifti Alemi. Ata nuk e shoqërojnë dot domatën e tyre, por domatat vazhdojnë rrugën, nuk i kanë ndërprer asgjë. Si nisi fama e domates suaj? Se unë e njoh rastësisht domaten. Një aromë e panjohur, një aromë prej vërtetë, një domate asaj kohe që më kujton vetëm fëmijërinë, që haja dikur në plazhin e vjetër kur bënin plazh tek pylli i sodës. Pasioni për të krijuar diçka, domate që zgënjen. Pasioni për të krijuar diçka në tokat tona ishte që të bënim diçka me kualitet të lartë, një produkt me një cilësie të lartë. Vitin e kaluar kemi nisur dhe ky është sezoni i dytë që ne po prodhojmë domate dhe jo vetëm. Kemi edhe produkte të tjera që ende nuk janë bërë, domatja është e para, ajo që është bërë e para. Kjo domate kur është mbjell? Kjo është mbjell në mezin e muajit janar, si domate, po dhe tani ka... Tani në këtë serën, kjo sera po më na pjek edhe neve, jo me domate. Kemi filluar nga mezi prilli, që të nxjerrim në shitje, mbasi ajo bëri ciklin e saj, dhe po bëhet gati një muaj që domatja ka dalë në treg edhe në Vlorë dhe tashmë është njohur gjithëndër. Se bëhet që në prill, është gati. Sepse ajo ka ciklin e saj, varet kur mbillet dhe momentin kur piqet. Këto janë do kuqe për shembull. Këto është e bardhë. Po, sepse piqet më shpejt apo rënjë? Si çdo produkt bujqësor nuk bëhet e gjitha në të njëjtën kohë. Disa mund të bëhen më shpejt, disa më vonë dhe kjo tregon që kjo lloj domateje tregon që këtu nuk është tepruar me produkte kimike. Që do të thotë? Ku e kuptojnë që s'është tepruar?
Se unë vetëm di këtë aromën dhe kjo jo më të çmend. gjitha i ke në të njëjtën ngjyrë, po ta shikosh, njëra është pak më e kuqe, tjetra pak më e verdhë, tjetra më jeshile. Ato kanë kohën e tyre për të bërë dhe në momentin që Jesh lënë kohës, domethënë, Po, por ndryshe do jesh ishin lënë kohës. 4-8 kuqe. po, nëse do të prosh me produkte kimike, ti do ta shpejtosh procesin e pjekjes së saj dhe nuk do të ketë më të njëjtën gjitha, po vetëm unë E thon të gjithë, prandaj dhe domatja Se është kjo kaq është e aromë pëlqyer. fëmijërie, kjo është e pabesueshme. Domatja është pëlqyer gjithandej Kjo është e pabesueshme. dhe ne jemi shumë të lumtur për këtë gjë që kemi bërë një produkt sa më shumë afër natyrës dhe që të gjithë njerëzit e marrin dhe e rimarrin. Domethënë, shkolla jote ja vleti. Ja vleti fakti që e besove burin tënd, apo Po, pati në një moment po. që i the jo. Po, në fillim si çdo Ai kishte iniciativën në Ai e fillim? kishte iniciativën, të themi të drejtën, unë isha pak më skeptike sepse nuk e kisha menduar që mund të bënim një gjë kaq të madhe dhe nuk është se kisha kaq shumë informacion për produktet bujqësore, por ai ishte i sigurt, i bindur që në këto toka që janë kaq pjellore, ku të parët e tij kanë prodhuar vazhdimisht, tha, pse mos ta bëj dhe unë, përderisa i kam tokat, pse mos i vë në punë, pse mos të bëjmë diçka tonën, Tregjasi ka klimën shumë të mirë, ka territorin, pozicionin gjeografike ka shumë të mirë që e favorizon dhe deti, dhe pse jo, domatja këtu do të dilte shumë e mirë. Si është jeta larg kryeqytetit, sepse e di që unë të shoh ty dhe mendoj ti mund të jesh një prej vajzave të zakonshme që unë e shikoj në rrugë, dalin nga një parukeri, hyn në një palestër, mund të bëj këtë lloj jete tani. Tendenca e njerëzve tani është të shkojnë sa më afër natyrës. Na pëlqen ky stili country, tani të gjithëve dhe po ta shikosh, ajo jeta e Tiranës edhe të lodh gjatë gjithë vitit, zhurma, smogu. Ne fundjavat gjithmonë i kemi dashur t'i kalojmë sa më afër natyrës. Mua tani po më pëlqen shumë, sepse kam qetësinë, kam ajrin e pastër këtu, kam atë lirin për të dalë, për të nuk jam e mbyllur, e kufizuar, kështu që unë po e shijoj shumë. Plus që jo vetëm kaq, po do rrisësh edhe vajzat e tua me dashurinë për natyrën edhe për tokën, që nuk është pak, dhe jo vetëm kaq, po një iniciativë që ka ardhur deri këtu, besoj do vazhdoj shumë më tepër. Kjo nuk ka asnjë dyshim. Patjetër, ne kemi dëshirë që të zgjerohemi në të ardhmen dhe besoj që do vini prap kur të nxjerrim gjëra të tjera të reja dhe vazhdimisht ky lloj biznesi do jetë në zgjerim. Te ju më solli një domate, po nuk më gënjen intuita, kush e di çdo më sjelli prap. Patjetër, do mundohemi të bëjmë gjëra sa më të mira. Tani jam me një tjetër zonjë Tragjasi. Arlinda, ti je zonjë Tragjasi apo vajzë Tragjasi? Unë jam nuse Tragjasi. Po ç'është kjo punë? Të gjitha, shiko, megjithatë, ngacmimi im, se më morën ferat bluzën, ngacmimi im ishte që të tregoja Tragjasin, që ka aq shumë zonja. Por një vend që nuset e veta i ka bërë të drejtojnë, patjetër që është një vend zonjash. Ashtu ngelet. Unë me Arlindën jam njohur nga djathi. Vi, blej djathë e ti, madje nuk është sekret që blej dhe hir, të lash pa hir. Po. Edhe më kënaq shumë, por të kam parë vetëm Baxhon gjithmonë, dhe më ka bërë përshtypje sa të pastër e kishe. Po, Tani doja të më tregoje edhe ku i merr ti qumshin, dhe Atëherë. kur i delet e tua. Delet e tua, delet e Arlindës. Okej, në rregull. Delet tona rrinë në natyrë, të themi. Janë qykullosin në natyrë. Janë të zonës këtu të Tragjasit. Ja, pas kemi të edhe një Radhimës. qinj të vogël Këtu janë sot. vetë fjalë për zonën e Tragjasit. Të Radhimës, të Dukatit, Llogorajit, zona e Karaburunit. Të gjitha. Po, që ju grumbullojnë me punishte, domethënë. Të gjithë grumbullojnë qumshin tek ti, gjithë zona. Po, gjithë zona. Edhe dhi besoj. Edhe dhije, po. Më tepër të zonës së Dukatit ose edhe të Karaburunit, Ravena, zona Mirë, ndej. një zonë që ka mbaruar, përse ka mbaruar Arlinda? Teknologji ushqimore. Teknologji ushqimore. Të paktën. Kur studioje, të shkonte në mendje që do ndishe me një furgon Jo. vite dhe delet e Tragjasit? Në fillim jo. Në fillim jo. Pastaj na erdhi, duke qenë se edhe burri punonte në sektorin e bulmetit në Itali, në punishte, vendosëm që të bënim këtë punë. Kur e nisët?
12 vite më parë. 12 vite më parë. Po. Do të thonë nuk është kaq kollaj kjo gjë që shikojmë aty, nuk u ngrit brenda një dite në oborrin e shtëpisë. Është nisur shumë pak atje në oborrin e shtëpisë që ka arritur është bërë punishtja tani. Të gjithë kanë fjalë më të mira për ty. Janë të pastër, janë të kujdesshëm. Po. Nuk ankohen nga asgjë. Po si ja bën ti 24 orë punë? Paka shumë, në mos 24, 12 i bëjmë. Kështu, është puna, është përgjegjësia, është punë që ajo kur vjen në sezoni që është ka një impenjim dhe duhet përderisa i e futur të bësh një gjë ose bëje ose mos e bëj fare. Kur erdhët nga Italia, e dinit çfarë do bënit? Kishin ardhur me këtë ide? Kishim marrë me idenë për të ngritur për punishte, por e nisëm donim të bënim me mozzarellën, të sillnim. Pse? Ku ishte tu në Itali? Në Treviso. Në Treviso. Po. Edhe duke qenë se bashkëshorti punonte në punishte atje dhe menduam se atëherë nuk ishte se njihej shumë mozzarella në zonën tonë këtu dhe vendosëm që të bënim atë gjë. Pastaj më vonë futëm dhe tradicionalin, se sido që tjetë jemi të tradita në shqiptarës. Jo, kjo është e bukura që... Po mirë, ti djathin burësh nga Tregjasi? Po. Tokat janë të familjes? Toka ku është ndërtuar punishtja, po. Pastaj kullotat janë të vetë fermerëve, të gjithëve. Kullotat janë fermerëve, janë të gjithët. Si të besuan ata që erdhën pak a pak të sollën, apo kanë interes? Është interesi që të bëhet besosh? Kemi krijuar besimin, vit mbas viti, e nisëm me pak, bënim likujdimet, gjë që u ka ndodhur në vende të tjera që punonin dhe nuk merrnin lekët, se qëndron kjo pjesë. Edhe fituam besimin. Ka më kthim pas tani, Erlinda? Jo, tani jo, në këtë pikë jo. Për shembull, nuk lodhesh ndonjëherë thua të vej në dreq të kthehemi në Treviso pra? Jo, absolutisht jo. Puna ka vështirësia si bëhet fjalë, po që për të kthyer mbas jo. Të paktën në këtë pikë ku ke arritur s'ka më kthim mbas. Vetëm para? Vetëm para. Çka ka para? Mendoj më mirë. Nuk e frikë për shembull tani pandemia, mungesa e... Frikë ishte. Ditët e para ishte shumë frikë. Domethënë duke qenë se ne jemi sektori që duhet të jemi në punë. Duam apo s'duam ne, ishim të detyruar për kontratën që ketë lidhur me fermerët, me çdo gjë është bulmet, nuk tërhiqesh dot mbas. Ditët e para ishte vështirë, pastaj me kalimin e u ambientuam. Morëm dhe masat tona, kuptohet, si atje te punishtja që ditët e para të gjitha, edhe në pikat e grumbullimit, ku grumbullonim qumshin. Pasi ne nuk është gjithë qumshi që vjen në punishte. Bëjmë grumbullimin në për pikat e grumbullimit dhe kur të shofti me atë furgonin, e them bravo. Bravo për të gjitha. Çka ka ky Tregjasi që s'ka vetëm mishin e mirë, që nuk ka vetëm qumshin e mirë, që nuk ka vetëm domatë e mira, po ka këto zonja të mirë, kaq të zonja. Çka ka ky Tregjasi apo kudo do e kisha bërë ti? Është vendi, është toka, deti, kemi kushtet për të gjitha. Janë të gjitha, të vjen jodi këtu, është dielli, është... Ja, ne u përvluam. Kjo dhe na solli, duke parë se në vendin tonë kishim të gjitha, u drejtuam edhe erdhëm këtu. Edhe nuk bëre jo mirë, po ti ke bërë kaq mirë, sa u shtofshin ata si ty. Apo s'doni konkurrencë? Këtu jo. Diku larg. Nga era e madhe që më zuri ke repet e izvorit, më ka ikur me tualet, me vetëm robat i kam akoma. Po mirë mo, unë nuk e kam parë ndonjëherë Tregjasin kështu, sot që po regjistrojmë të emisionin e gjete. Nuk është kaq shpesh, po është element shumë i rëndësishëm era. Po, është prezent. Madje e kemi përdorur dhe si alibi për të bërë pak aktivitete, se themi s'na lë era, s'na lë juga. Jugë është kjo tani? Kjo është juga, po. Kjo është juga, po juga marrë kam qafë. Po, shumë e fort, është erë ngrohtë, edhe ndimër është erë ngrohtë, normalisht vjen nga Afrika.
kështu që kjo është... Ti ke alergji? Ke probleme? Po, pas kam. Shef, Ja, ti gjëra vetëm... që zbulon, Jo, po. unë vetëm hallin e tualetit kam edhe të rrobave. Po, tani kuraj unë e gjysmë ki- kile blur, edhe që ka alergji do dali. Në gryke kemi të gjithin. Nuk mund të mos e xhiroja, se nuk e kam parë ndonjëherë kështu. Uroj vetëm të më dëgjohet zëri. Por nuk e kam parë asnjëherë repet e izvorit me këtë erë që të merr me vete dhe s'dihet ku të hedh. Unë mbylljen e emisionit e kisha menduar kështu, të rija këtu, të merja në një pjatë kuleçe që më bën Ela, djathin që marr Karlinda dhe domatet e Herbertit, dhe t'i haja. Po tani era të merr me gjithë kuleç e me gjithë djathën e domate, kjo është e pamundur. Ndërkohë që edhe të ftuarin ma thori alergjia. Jo që goditje... Kjo është e goditje Goditje. për emisionin për tragjasin. Tani, Po mos ta marri me sy. mos të marrë më sysh, po, se do thonë pastaj do vinë të gjithë. Sa të mira ka ky vend, pas ka një të ligë. E pas, ja pas kemi ka erën, era. kemi erën e Po fort. mirë, se ti nuk pranon të ma quash fshat. Si ma quan tragjasin? Tek e fundit ngulim, Ngulim. ose qytez. Qytet. Pasi tragjasi vjetër, do me thënë tragjasi në historik, nuk është ky i sotmi, ndodhet në atë kodrat atje sipër, dhe është një qytez me të gjitha institucionet që ka një qytez, dhe fizike, po edhe institucione, le të themi, shpirtërore. Ti ka shumë e do tragjasin sa sfiniket që këtu. Nuk kishte Herberti i domateve, në fakt është Herberti tragjasit. Është Herberti tokës, është Herberti që është frymëzim për të sjellë të tjerë. Unë kam kaq shumë plur në gojë, sa nuk e them dot atë që dua të them. Po s'ke plur, thuaj ti. Rikthimi në tragjas ka qenë një kënaqësi, një thirrje e të parëve, po jo vetëm, është një farë mënyre dhe një farë llogarie. Do të thënë, çfarë nuk kuptojmë me llogari. Një dimension gjeografik kaq i mbar, kaq pozitiv, me toka kaq fijore, me ujë kaq të mbritshëm kollaj, nuk besoj si gjë nga qollaj, afërsia me detin, 1,5 kilometër afër, ne jemi me det. Unë nuk e dija këtë fakt që ti nuk është se ke qenë në emigracion e ke punuar në tokën atje. Ti ke qenë? Jo, unë kam bërë tjera punë, kam qenë i angazhuar në fushën e asaj që quhet food service, pra ushqimore, dhe të themi, kështu që njoh pak a shumë botën ushqimore, normalisht nuk njoh prodhimin, nuk e njihja se tashmë mund të themi që po futem edhe unë në brazdat e njohurisë të kësaj fushë specifike. Por është një kënaqësi e vërtet, rikthimi tek toka, tek... Kur erdhe? Unë kam rreth 10 vjet që jam këtu. 10 vjet që u ktheve. Ti ishe mirë, ti drejtoje atë. Po, drejtoje një filial të një firme italiane në Spanjë. Kjo është eksperjenca e fundit para se të kthehesh. Me ushqimin se Spanja, në fund fare. Po, Dhe eksperjenca e fundit kthehesh në Tiranë, martohesh, po dasmën e bën në Tragjas. Dasmën e bën në Tragjas. Dhe serat e domateve i bën në Tragjas. Thirrja e të parëve. Thirrja e të parëve. Ajo është mistike. Po pse nuk i Është mistike, po. Pse këta të parat nuk i theresin të gjithë? Pse disa ja dalin ta dëgjojnë e disa jo? Duhet ke vënë telefonin silent. Ose me vibracion, nuk e dëgjojnë. Isheni silent, isheni qetësim. Isheni silent, po. Dëgjoni thirrjen e të parëve, thirrjen e tokës. Po, sa më konkrete bëhet kjo në këto kohërat e sotme, raporti me tokën, raporti me prodhimin, indipendenca, pavarësia nga strukturat qytetare, përkundrazi janë strukturat qytetare që janë të varura nga fusha, nga ambientet rurale, bujqësore rurale. Pra, kjo zgjedhje merr akoma më shumë forcë në këtë kontekstin ku ne sot jemi me vështirësitë që janë krijuar, pse jo edhe nga natyra e lodhur tashmë, nga abuzimet, nga ndotja e tjera. Pra, rikthimi te toka për mendimin tim nuk është detyrim, absolutisht, po normalisht duhet jetë një kënaqësi. Edhe detyrim është, edhe përgjegjësi është. Se ne po e bëjmë intervistën në një kohë që duket tamam sikur toka është e zemëruar, edhe ka ngritur gjithë erat, dhe nuk ka ku të vejë në fakt më simbolik se kaq. Ky momenti kur janë ngritur gjithë erat, dhe duket sikur po na marrin me vete për ta treguar që kjo ndodh kur toka zemërohet. Prandaj të qetësojmë tokën. Të qetësojmë tokën apo Herbert? Po, atë ndoshta është një mision pak madhor për neve, po thjesht japi kontributin tonë. Gjëra kaq të mëdha, vepra kaq të mëdha, ndoshta nuk i mbajmë dot
Në kuris, po. Po ti ke të bëjmë atë dhënë kontributin tonë. ke dhënë goxha kontribut. E nisa për duke folur për zonja, po nuk ka zonja pa zotrin. Janë bashk, janë çifte që punojnë bashk, kanë ardhur nga jashtë, kanë ndërtuar Shqipërinë e tyre në tragjas. Dhe kanë sjellur këtu qytetërim, bujqësi, blegtori, edhe shumë kënaqësi. Porisin këtu fëmijë, edhe po na bëjnë edhe ne të mendojmë mirë për kthimin te toka. Sa pa marrë era, miru pafshim nga tragjasi, nga repet e izvorit. Hajdeni se nuk ka erë gjithmonë, nuk e keni iden. Jeni të mirë pritur. Ja, thuaj ti mesazhin e Jemi të mikpritjes. mirë pritur.